Mbrëmjen e djeshme, kandidati a kryetari të Partisë Demokratike, Edit Haxhi, ka zhvilluar një takim me anëtarët e këtij subjekti politik në Durrës. Nuk kanë munguar pyetjet e drejtuara nga pjesëmarrësi që janë fokusuar te zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Po kështu, interes ka patur edhe për risit që do të sjellë kandidati a Haxhi nëse fiton besimin e demokratëve për t'i drejtuar. Duke cilësuar këtë takim si nga më të mirë që ka realizuar, e vetmja figurë femërore në garë, shprehet për Adrianet se Durrësi bën ndryshimin, jo vetëm për arsye të pjesëmarrjes, por edhe për mënyrën e debatit. Ishte nga takimet më të mira që kam realizuar deri tani. Falenderoj gjithë antarësinë Durrësit, Degës Durrësit, gjithashtu dhe kryesinë Degës, kryetarin për organizimin. Falenderoj gjithashtu dhe deputetin Ort Blukbashi që ishte këtu me ne. Mendoj që Durrësi bën ndryshimin nga shumë qytete të tjera, jo vetëm për arsye të pjesëmarrjes, por edhe për mënyrën e debatit. Kështu që për këtë arsye jam shumë e kënaqur në Durrës. Shqetësimet janë ato që janë në gjithë antarësinë, në çdo vend të Shqipërisë ku të shkosh është i njëjti. Është hutia, është dëshpërimi nga humbja e radhës dhe ndjesia për të ngritur sa më shpejt dhe për të rrëzuar qeverinë aktuale. Por cilat janë arsyet pse demokratët e Durrësit dhe jo vetëm duhet të votojnë kandidatën Haxhi? Gjithçka bazuar në idealet e 90-s, përgjigjet ajo me një vizion të ri dhe program të djathtë, duke u treguar e prerë në lidhje me marrëveshjet me kundërshtarin, vetëm nëse do të kenë interes kombëtar. Në Durrës si në gjithë Shqipërinë, jo vetëm në Durrës, do duhet më votojnë për arsye sepse un kam vi për herë të parë me një vizion të ri, me një program krejtësisht të djathtë. Një gjë që nuk ka qenë, ka ndodhur në Parti Demokratike këto vite, kërkoi një ndryshim rrënjësor të partisë, një shkundje të partisë nga themelet, por të bazuar gjithë mbi idealet e 90-s, që janë antikomunizmi, vlerat të djathtës në përgjithësi, janë antikomunizmi, antikonformizmi, edhe jo marrveshje me kundërshtarin, vetëm në qoftë se ato do të kenë karakter të çështjes kombëtare, të interesit kombëtar. Në datën 13 qershor, antarët e Partisë Demokratike do të votojnë për të zgjedhur kryedemokratin midis katër kandidatëve: kryetarit aktual Lulzim Basha, Fatbardh Kadillit, Agron Sheajt dhe Edit Hartit.